politik. Sudi Lazaj, në leximin tuaj, sa i rëndësishëm ishte samiti? Për shkak, unë do të vazhdoj pak mendimin e Zotit Krasniqi, mendoj që ishte më shumë një fushat komunikimi, le ta themi kështu. Komunikimi kur ka konflikte dhe luftra shumë i rëndësishëm, pajsa luftimi, ndonjëherë betejat fitohen me komunikime dhe jo me luftë, në çfarë aspekti? Ne jemi 2 vite mbas konfliktit në Ukrainë dhe ka nevojë Zelenski vet, Ukraina vet, ka nevojë për një lloj kompaksie të perëndimit rreth saj. Qëndrime të cilat edhe janë luhatur, pra duke qenë se lufta zgjati shumë, problematikat janë bërë të mëdhaja, etj. Unë mendoj që është një kohë që Zelenski ka si një lloj fushate komunikimi për të mbledhur rreth tij, le të themi kështu, gjithë perëndimin, pra në mënyrë kompakte. Dhe Ballkani është simbolike, shumë simbolike, shumë domethënëse në këtë aspekt. Pra, është ai alarmi që mbas Ukrainës ose mbas atij rajoni atje, nëse ky konflikt dhe Rusia nuk ndalohet, ralla vjen në Ballkan. Pra, hapi tjetër i konfliktit mund të jetë shumë shpejt Ballkanin, nëse Rusia nuk ndalohet. E në këtë kuptim, më shumë se sa, ndihma që mund të japin këto vende ushtarake, ndihma të vërteta, po themi kështu, është më shumë një lloj komunikimi mesazhi që dha ai pikërisht nga Ballkani dhe nevoja që ka Ukraina në këto kohë dhe në dilema ndërkombëtare se e theksoj edhe një herë, ka luhatje të shteteve të rëndësishme për qendrimet në Ukrainë për në fakt vjen disa orë pas divergjencave të rëndësishme me Saladëve për Ukrainë. Po patjetër, pra, në këtë kuptim ka nevojë për një lloj kompaktësimi të ri. Sigurisht kjo gjë e ktheu Shqipërinë protagoniste. Ajo që ne kemi thënë deri tani që Shqipëria është aleat e NATO-s, aleat e Amerikës në rajon, më i besueshmi, më lojal etj., kjo u vërtetua sot. Pra, jo rastësisht ky summit bëhet në Shqipëri, se ku do bëj ndryshe? Në Maltëzi, që ka forca proserbe etj., ku në Maqedoninë e Veriut që zdi. Pra po thoni që vulosa dhe rajon, faktorizimi në rajon, e Shqipërisë në rajon. Patjetër, pra, në rajon, vendi më i besueshëm aleat i NATO-s, i Shtetit Bashkuar Amerikës etj., mbetet Shqipëria. Ne këtë e kemi thënë gjithmonë në këto vite. Sot është de facto dhe e vërtetuar me një summit të tillë. Në këto kondita duket se summiti më shumë i ka shërbyer simbolikisht Shqipërisë. Jo, nuk në këtë kuptim, i ka shërbyer kauzës, po sigurisht që Shqipëria ka marrë protagonizmin e vet dhe ka vërtetuar atë që ne kemi thënë gjithmonë, siç e thash në fillim, që Shqipëria është një aleat e palëkundur e NATO-s, e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ndoshta e vetmi aleat në rajonin e Ballkanit të palëkundur, se tjerat her pas here kanë edhe oscilacione.